Mirë se vini në programin Doktori në Familje. Sot me mjekin specialistit të ftuar do të flasim për gripin dhe komplikacionet që jep në hund, vesh dhe fyt. Gripi është një infekcion akut që prek kryesisht rrugët e sipërme respiratore. Është më i shprehur gjatë stinës së dimrit, fillimet e tij vërejnë në muajin dhjetor dhe pikun arrin gjatë muajit janar dhe shkurt. Është një smundje shumë gjitse që ka një vdekshmëri të lartë në çdo vend të botës, sidomos tek persona të cilët vuajn nga smundjet kronike. Prandaj këta persona është mirë të vaksinohen çdo vit. Gripi mund t'jap një sër komplikacionesh, më të shpeshta janë komplikacionet që jep në hund, në fyt dhe në vesh. Ndaj për t'na folur për këto komplikacione të gripit, kam të ftuar në studio doktoresha Njeza Kuçi, mjeke otorinolaringologe, pranë Poliklinikës së Specialiteteve nr. 3 në Tiranë, si dhe pedagoge te Tek Albanian University. Doktoresha Njeza, mirë se vini në studion tonë. Mirë se u gjeta. Ne sot do të flasim për gripin. Tham që piku arrihet gjatë muajit janar dhe shkurt, por ne jemi në mes të marsit tani dhe gripi është prezent. Për më tepër që është mbi vendosur dhe koronavirusi, dhe pak sa e vështirë situata për të diagnostikuar, se shpesht dhe nga mjekët mendojt se mund tjetë një gripi thjesht. A mund në tregoni ju, çfarë është gripi dhe cilët janë shenja dalluese të ti? Gripi është një infekcion viral i cili manifestohet me simptoma të traktit të sipërm respirator. Ai mund të shkaktohet nga disa lloj virusesh, janë virusi influencës i grupit A i grupit B, megjithatë ne kemi parë që këto vitet e fundit kemi dhe viruse të tipet të tjera, për shembull është virusi AH1N1 i cili ka qenë vjet, pra çdo vit ne shikojmë se mutacionet e virusit të gripit shfaqen në forma të ndryshme. Dhe ju përmendët shumë mirë që në momentin që pacienti duhet të bëjë një vaksin, sidomos pacientët kronik, që janë të detyruar, themun, që të bëjnë vaksinën dhe ne gjithmonë indikojmë të bëhet vaksina e gripit për pacientët kronik, të paktën ti nuk do të jesh i mbrojtur nga virusi i ri që do mund të shfaqet, por je i mbrojtur nga viruset e mëparshme. Dhe sa e kalon dhe më lehtë. E kalon sigurisht edhe më lehtë gripat e tjera. Komplikacionet ose simptomat kryesore të gripit janë simptomat e traktit të sipërm respirator me ndjesinë e bllokimit të hundës, me sekrecionet nazale, me ndjesinë e dhimbjes së fytit ose atë sore throat që pacientët e ndjejnë, me kollën, me dhimbjen muskulare, me temperaturën, me lodhjen, edhe me dhimbjen e kokës, janë gjithë ato shenjat që ne çdo vit, asnjëherë asnjë nga ne nuk ma mbër mendje që se ka kaluar një herë gripin. Kështu që këto simptoma më shumë ose më pak çdo pacient i ka ndier dhe i di cilat janë simptomat e gripit. I njeh simptomat e gripit. Një gripi të thjeshtë. Tani në rastin e koronavirusit, ju është një do të jetë një mjek infeksionist për të na folur, po një mesazh të shkurtër mund t'na jepni dhe ju. Cilat janë ato shenja të cilat mund të dallojnë nga një grip i zakonshëm? Ju e thatë shumë mirë, duhet jetë një mjek infeksionist që në të japi një mesazh, megjithatë edhe në mjekët ORL ose çdo mjek tjetër i cili përballet në përditshmërinë tonë nëpër poliklinika me pacient me simptoma të gripit dhe simptoma të traktit të sipërm respirator. Dhe ju duhet jeni një nga mjekët që do përballeni me këto raste. Ne duhet përballemi sepse kemi në përditshmërinë tonë këto ditët e fundit deri dje biles dhe sot që do shkoj prapë në punë, unë jam i sigurt që do ndeshem me pacient të cilët kanë probleme me traktin e sipërm respirator, kanë probleme, kanë dhimbjen e fytit, kanë temperaturën, por ajo që duhet të na shqetësoj është një temperaturë e cila qëndron vazhdimisht e lartë për pacientin dhe njëkohësisht një detres i rrugëve të sipërme respiratore, pra të gjitha ato simptomat të gripit, të cilët kalojnë një periudhë disa ditore dhe shoqërohen dhe me vështirësi të theksuar në frymarrje, e kanë të detyruar në mënyrë të menjëhershme të marrin urgjencën numrin 127 dhe pacienti të vi epidemiologu për të marrë tamponin faringal për të detektuar nëse kemi ose jo një infektim me koronavirus, pra me COVID-19, ose nëse pacienti rezulton pastaj që çdo gjë është normale, kjo do të pritet nga marrja e analizave deri në fund. Pa tjetër duhet të zbatohen rregullat, ndoshta na duket si prall, na duket si loj që ne shohim për ditë, na hapim televizorin, shikojmë jashtë në televizionet jashtë figura të njohura, të cilët dalin dhe flasin për rregullat që Organizata Botërore e Shëndetësisë i mëshon për ditë e për ditë, por ne ato duhet t'i kemi prezente në jetën tonë të përditshme. Duhet t'i zbatojmë. Nuk mund të vinte ndoshta koronavirusi për t'i njohur këto, por normalisht ato duhen zbatuar në mënyrë të rreptësisht. Dhe vetë izolimi për të gjithë pacientët që kanë
janë shenja të traktit të sipërm respirator, qoftë një grip i thjeshtë, i cili akoma nuk i ka dhënë manifestimet në formën e një koronavirusi, sepse periudha e inkubacionit mund të shkojë nga 2 ditë deri në 14 ditë, pile mund të shkojë deri në 1 muaj. Pacienti duhet të vetë izolohet. Vetë izolimi, qëndrimi në shtëpi është primari që pacienti duhet të zbatojë. Të ndalim sa më shumë kontaktet, qoftë me të afërmit tan, qoftë me pacientë të tjerë, sidomos pacientët e breznisë së tretë, sepse ajo që na shqetëson më shumë është se ne që jemi të shëndetshëm, mosha në 40 vjeç është më pak e prekur, por mund të shërbejmë ne si një vektor transmetues, pra, sidomos për të kujdesshëm për prindrit, të kujdesshëm për prindrit tan, për gjyshrit tan dhe për të gjithë pacientët e breznisë së tretë, të cilët shfaqin sëmundje të tjera dhe mjekojnë për sëmundje të tjera sistemike, siç janë hipertensioni, siç është diabeti, problemet renale, astma dhe problemet e tjera të traktit si për respirator të rrugëve të poshme respiratore. Prandaj ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm për mënyrën e vetizolimit, për mos takimin, për mbajtjen, pra mos të dalim nga shtëpia nëse nuk e kemi të domosdoshme. Nëse nuk e kemi të domosdoshme për të bërë diçka që na duhet patjetër për të shkuar deri te marketi për të bler diçka, nuk është e nevojshme që ne të dalim nga shtëpia. Nga ana tjetër, frekuentimi i ambienteve me shumë njerëz është shumë i rëndësishëm, sepse që ai të mos transmetohet, duhet që të ruajmë të paktën distancën për një pacient normal, 1 metër e gjysmë nga njëri tjetri. Për një pacient pastaj që kollitet, të shtitet, duhet që kjo distancë të jetë akoma më e largët. Gjithmonë në momentin e parë të nxjerrim mbryllin dhe të mundohemi që në momentin e kollitjes apo të shtitjes ne të testim në mbryllin ton. Asnjëherë të mos prekim me duart tona hundën, gojën, fytyrën, veshët. Pra në momentin e parë që ne do të kemi mundësi të lajm duart pas një kontakti i cili mund të jetë i dyshimt me çfarë do ose minimumi të përdorim një dezinfektant. Pra, po, për të lajm duart të cilat mund të lajm 20 sekonda dhe mbi 20 sekonda me ujë të rrjedhshëm, me sapun i cili mund të jetë mikrobial ose jo antimikrobial, nuk ka rëndësi, por ujë të jetë i rrjedhshëm, kurse në rastin e zbatimit dhe të mbajtjes së përdorimit të antiseptikëve, të cilët duhet të jenë me përbërje minimumi 60% alkool 60 gradë dhe pastaj edhe janë edhe letrat, të cilat letrat e lagura, të cilat kanë edhe këto përbërje alkooli, ti mbajmë nëpër duart tona, të pastrojmë, të dezinfektojmë duart dhe ti hedhim direkt në koshin e plerave, në koshin më të afërm të celularit. Që nuk e lëshojmë celulari, celulari pa tjetër, janë tabletat që mbajmë në përduar tona, kompjuterat, laptopi, mouse i laptopi të cilat janë edhe këto një burim infekcioni. Pra një dit pune duhet të filloj tamam me dezinfektimin. Një dit pune jona fillon me dezinfektimin, i cili duhet jetë i vazhdueshëm, ne mi e këtë orëlloj që na duhet të prekim veshët e pacientve, na duhet të detektojmë fytin e pacientve, të shohim hunden e pacientve tanë. Jeni shumë afër me ta. Jemi afër, jemi të detyruar, duhet të përdorim syze mbrojtëse, duhet të përdorim maskën mbrojtëse. Dhe njëkohësisht do të përdorim doreza në momentin e prekjes së pacientit patjetër, të cilat në momentin që pacienti do dalë nga dhoma do bëhet dezinfektimi dhe të gjitha këto mjete që ne kemi përdorur normalisht duhet i hedhim në kosh. Kemi kujdes të madh. Po, kthehemi tani tek pjesa orologjike, është pjesa juaj. Pse ju thoni që kur unda është e lirë, funksionon mirë edhe fyti edhe veshi? Këtë e kam theksuar gjithmonë edhe ja u theksoj gjithmonë edhe pacientëve, do doja që t'ju të ishin disa mesazhe që të ngulitheshin mirë në mendje dhe këtë e them sidomos për fëmijët e vegjël, por ne të gjitha kemi ndier që në momentin e bllokimit të hundëve, ke duke bërë një bllokim të kanalit që lidh hundën me veshin, ne kemi mund të kemi ndonjëherë probleme me dëgjimin, ne mund të kemi dhimbje në fytit, pse sepse kanali që lidh hundën me pjesën e pasme të veshit quhet nazofarinksi. Dhe është pikërisht tubi i Eustakit i cili tek fëmijët do një farë periudhe që të rritet. Pra, nga mosha 0 deri në 5 vjeç, ne duhet kemi shumë kujdes në rastin e bllokimit të hundës tek fëmijët. Pra, ne shikojmë shumë bukur në një pamje shumë të qartë, ku kemi të treja organet të ORL, kemi veshin të cilin ne ndajmë në tre kompartimente, është veshi jashtëm, është veshi mesëm që fillon nga kanali jashtëm deri ke daullja e veshit, dhe pastaj kalojmë me veshin e brendshëm. Poshtë kemi sinuset paranazale, të cilat janë hapësirat boshe që ne i gjejmë në kafkën e fytyrës tonë, të cilat shërbejnë njëkohësisht edhe për ngjyrosjen e zërit, shërbejnë për t'i dhënë një ngjyrë zërit tonë për të folur më mirë, dhe njëkohësisht tubi eustakit është pikërisht fillon në pjesën e pasme të hundës dhe kalon deri në kavitetin e veshit të mesëm. Tek fëmijët ai kërkon një periudhë maturimi i cili është nga mosha 0 deri në 5 vjeç. Prandaj themi që në momentin që hunda funksionon normalisht,
Patologjitë e hundës që mund të jenë tek fëmijët, mund të jenë në formën e riniteve alergjike, në shumicën e rasteve kemi edhe tonsilat hipertrofike të nazofaringsit ose siç e quajmë ne mishi huaj në hundë tek fëmijët, të cilat mund të japin bllokimin në frymarrje nga hunda, por njëkohësisht mund të shoqërohen edhe me otite media akute apo edhe me ustakeite me grumbullim të lëngut mbas dallues së veshit, që japin pastaj komplikacione të mëvonshme në dëgjim. Prandaj gjithmonë tek prindrit duhet kemi kujdes që organet orale të funksionojnë mirë, duhet që hunda të funksionojnë mirë. Njëkohësisht tek të rriturit, problemet që shoqërojnë vështirësinë në frymarrje nga hunda mund të jetë deviacioni ose shtrembërimi i perdes së hundës, i cili mund të jetë traumatik, mund të kemi një goditje në fëmijëri ose mund të jetë edhe i lindur dhe shfaqet sidomos në moshën e adoleshencës me rritjen e tipareve të fytyrës, por mund ta kemi edhe që në vogëli. Problemet të tjera që mund të jenë përveç deviacionit të hundës janë polipozat nazale, që është mishi huaj në hund, po jo tonsilat e nazofaringsit, të tjerë mund të jenë rinitet alergjike që mund të ta shoqërojnë pacientin që nga mosha e vogël dhe deri të rriturat, pra të gjitha këto bëjnë që hunda të mos funksionojnë mirë dhe do ta japin patjetër probleme në vesh. Njëkohësisht edhe në fytë, sepse në momentin që ne nuk marrim dot frymë hund, na duhet të marrim frymë me gojë. Këto ishin sëmundjet dhe çrregullimet anatomike Po, që mund t'japin komplikacione. Pra, këto janë pikërisht çrregullimet anatomike që japin komplikacione. Pra, mishi huaj në hund në moshën pediatrike, për të cilën pacientët, më mirë, prindrit e pacientëve të vegjël vinë dhe ankohen vazhdimisht, sepse shenja e parë që mund t'jetë është ajo vështirësia në frymarrje nga hunda, gërhitja gjatë natës, dhe njëkohësisht otitët e shpeshta që mund të bëjë prezenca e mishit të huaj në hund. Dhe nga ana tjetër te pacientët e rritur, ne kemi deviacionin e septumit, pra shtrembërimin e perdes ndarëse të hundës, e cila anatomikisht duhet ta ndaj hundën në dy kavitete të barabarta. Mund të kemi mishin e huaj në hund që janë polipozat nazale, që mund të shfaqen në formën e sinuziteve kronike me polipoz nazale. Njëkohësisht mund të jetë edhe hipertrofia e konkave, e cila është një patologji që mund të japi, mund të shkaktohet nga rinitet, për shembull rinitet vazomotore, mund të jenë rinitet medikamentoze në rastin kur pacientët kanë qenë të detyruar për një kohë të gjatë, qoftë edhe gabimisht të përdorin dekongestionant nazal, të cilët përdoren maksimumi për 15 ditë. Po, ja, për 15 ditë dekongestionantët nazal, sepse japin pastaj fenomene siç është hipertrofia e konkave. Japin dhe një tharje të mukozës. Pasi tharje e mukozës së hundës dhe hipertrofia e konkave, të cilat janë pastaj procese që japin rinitin medikamentos që bëjnë që të kemi vështirësi në frymarrje nga hunda. Të gjitha këto patologji pastaj do t'japin probleme dhe komplikacionet do të jenë më ndryshe nga pacientët e tjerë në rastin e gripit, sepse ne për këtë po flasim. Pra komplikacionet që mund të bëj gripi në rastin e prezencës së smundjeve të tjera në organet ORL. Një nga komplikacionet, sidomos tek fëmijët, është otiti. Cilët janë shenjat që duhet të kemi parasysh? Shenjat e otitit janë shumë të qarta, por ndahen sigurisht në shenjat e otitit që janë në moshat pediatrike dhe shenjat e otitit që ne i gjejmë në moshat e rritura. Bllokimi i hundëve, siç thashë, te fëmijët është simptoma e parë dhe më e shpeshtë. Shenja e parë, shenja e parë, dhe kjo shenjë klinike, pra ato sekrecione të hundëve, ndonjëherë fëmia deri në moshën 2 vjeç nuk arrin të ta shfryjë mirë hundën. Dhe prezenca e sekrecioneve, të cilat fëmia nuk arrin të shfryjë dot. Pra prindi thot që fëmia, okay, merr frym, po ai ka disa sekrecione të ujshme, të rrjedhshme. Duke qenë se nga një ran fëmia nuk diti shfryjë mirë dhe nga ana tjetër këto sekrecione janë prezente, atëherë kanali që lidh hundën me veshin fillon të bllokohet nga këto sekrecione. Këto fillojnë dhe të trashën këto sekrecione. Të trashën sekrecionet dhe në momentin që ky bllokim ndodh, mund të kemi komplikacionet që janë otitet. Otitet mund të jenë shfaqja e tyre e menjëhershme, me dhimbje të veshit, me temperaturë të lartë, fëmia ka fëmijë të vegjël që nuk kanë arritur akoma të flasin, ato tërheqin llapën e veshit dhe gjithë këto shqetësime çojnë pastaj në otitet, pra otitit media akut ose infeksioni akut i dallues së veshit. Prindrit që e dëgjojnë, në momentin që infektohet dallja e veshit janë shumë të shqetësuar, sepse zgjidhja e këtij procesi shkon deri në çarjen e dallës së veshit dhe pastaj sekrecionet me qetësimin e shenjave klinike. Kjo është një gjë që mund të ndodhi një herë, por ne do t'i rekomandojmë prindit të jetë shumë i kujdesshëm që kjo gjë mos të përsëritet, sepse pastaj në momentin infeksionet e herpasershme bëjnë që të kemi një pacient i cili do të shkojë drejt një otiti media kronik dhe pastaj kjo daulle që do mund të qëndrojë hapur mund të bëhet që fëmia mbas moshës 14-15 vjeç të jetë pastaj i detyruar të kryejë timpanoplastikën ose operacionet për zgjidhjen e otiteve media kronike, pra infeksioneve kronike të veshit.
Ndërsa në rastin e pacientëve, të cilët janë pacientë të rritur, mund të bëjnë sigurisht edhe këta autite, por shenjat janë më të qeta. Jo, pacienti arrin ta dalloj. Dhimbja është e njëjtë, por manifestohet ndryshe te fëmijët, ndryshe te të rritur. Fëmijët reagojnë më shumë, ajo që sugjerohet me temperaturë. Temperaturë të lartë është edhe tek të rritur dhe tek fëmijët, por fëmia, duke qenë edhe fëmijët mund të jenë neonat, ata nuk arrin, jo neonat, po të paktën deri në moshën 1 vjeç nuk kanë arritur të formojnë mirë dëgjuën e tyre, nuk arrin ta tregojnë mirë shenjën klinike. E vetë një shenjë është tërheqja e llapës së veshit, të dhimbja. Vendosin dorën. Kurse i rrituri arrin ta dallojë që mbas bllokimit të hundës, i cili mund të marrë një periudhë 3-4 ditore me sekrecione, të cilat mund të jenë nga sekrecione të ujshme, mund të bëhen sekrecione të trasha, pastaj fillon një dhimbje e veshit, e cila është e vazhdueshme, e cila mund të ketë piket e saj në varësi janë dhe piket e temperaturës dhe bllokim dëgjimi ose rënje e dëgjimit. Po përsa e përket rinosinuziteve ose infeksioneve të hundës dhe të sinusave, ku shfaqen ato dhe cilët janë shenjat klinike? Termi është rinosinuzit, shumë mirë që ta dëgjojnë gjithë, nuk kemi më term sinusit, po kemi rinosinuzit, pra një është një inflamacion i mukozës së hundës dhe të sinusave paranazale, sepse fillon nga hunda. Rinosinuzitet mund të jetë formës akute dhe të formës kronike. Në rinosinuzitet akute janë shumë evident ose të dukshme për pacientët. Ne kemi 4 lloj sinusesh paranazale dhe në varësi të infektimit akut të këtyre sinuseve ne kemi dhe shenjat klinike. Pra në momentin kur infektohen sinuset maksilare, të cilat ne i gjejmë në të dyja anët e hundës, pikërisht, pra në rastin e infektimit të sinusit maksilar, i cili duke qenë sinusi më i madh dhe duke qenë se të gjitha sinuset derdhjen e kanë në hund, sinusi maksilar është i infektuar në pjesën e poshtme dhe derdhjen e ka në pjesën e sipërme të hundës. Si rezultat i mosaftësisë të zbrazjes në momentin e bllokimit dhe të simptomave të gripit, kjo bën që nga infeksioni bakterial të mbivend, në infeksioni viral mbivendoset infeksioni bakterial dhe në këtë rast shndrohet në sinuzit. Dhimbja është shumë e madhe në momentin e uljes së kokës, pacienti mund të ketë ndjesinë e dhimbjes së madhe pikërisht në momentin rëndesën dhe njëkohësisht edhe marrjet e mendjes. Kurse në rastin kur kemi sinuzit të formës fronto etmoidale, pra etmoidi është në pjesën e rënjës së hundës dhe shtrihet pastaj deri tek pjesa e ballit deri tek gjysma e vetullës, dhimbja njëkohësisht është pikërisht në këtë region. Dhimbje, temperaturë, mund të jetë kuptohet vështirësi në frymëmarrje, sekrecione të trashura, pacienti nuk duron dot zhurmën, njëkohësisht nuk duron dot dritat e forta dhe vjen te mjeku RL. Kto janë rinosinuzitet e formës akute. Pastaj në rinosinuzitet e formës kronike ne kemi dy llojesh. Rinosinuzite kronike me ose pa polipoz nazale. Një rinosinuzit akut pa polipoz nazale mund të shndërrohet në formën e një rinosinuziti kronik pa polipoz. Kurse në rastin kur kemi rinosinuzite me polipoz nazale, ne kemi prezencën e mishit të huaj në brendësi të hundës dhe në brendësi të sinuseve. Gold standard për këtë do jetë bërja një skaneri të sinuseve paranazale për të parë prezencën në brendësi, nëse i kemi këto polipe nazale në hund ose nëse polipet nazale kemi, i kemi në brendësi të sinuseve tona, zgjidhja do të jetë dhe njëkohësisht do bëhen patjetër duke qenë se kemi një polipoz nazale, një kontakt të ngushtë duhet kemi me mjekun alergolog për të bërë imunoglobulinat e të cilat mund të jenë totale ose specifike për të parë nëse kemi një gjë e cila është në përgjithësi ose specifikisht që mund të jenë provat alergjike të formës ushqimore, medikamentoze, të alergenëve të tjerë shkaktar. Pra, kontakti sidomos në rastin e sinuzitit kronik me polipozën nazale duhet të jetë me mjekun alergolog për të parë. Ne mjekët orale mund të ndërhyjmë nga jashtë për ta zgjidhur në mënyrë konservative, pra duke me ndërhyrje operatore këtë proces, i cili gold standard është FESI ose endoskopia e sinuseve paranazale, functional endoscopic sinus surgery, ose nga ana tjetër në momentin që ka thjesht polipe në hund ne ndërhyjmë nga jashtë, po kontakti me mjekun alergolog për të bërë njëkohësisht edhe konsultën me ta për të parë nëse kemi ose jo një reakcion të mundshëm alergjik këtu. Cilat janë komplikacionet që jep gripi në fyt? Dhe sa na shqetëson humbja e zërit, shpesh do me thënë kemi humbja e zërit. Duke qënë se shenja e parë është faringiti, shenja e parë e një gripi është faringiti, ose ajo që i themi në fyti i that, pacienti ka të ndjesin si kur ka fytin e that, si kur ka një trup të huaj në fyt, edhe kolitja e that, sigurisht. A i vazhdimisht në këtë fazë merë edhe lëngje me vete, mund të marri ujnë me vete dhe në momentin e parë që ka ndjesin e fytit si, e that. Simptom që ne po përshkruajmë është një nga simptomat me sadion të koronavirusit. Është edhe një simptom e koronavirusit. Ndjesia e fytit të thatë dhe një kollë e vazhdueshme e cila nuk qetësohet më asgjë dhe pastaj kalon në
detres respirator ose insuficiencë respiratore. Jep pneumoni pastaj. Pneumonite dhe simptomat e tjera. Kurse, në qofë se do kemi një grip të thjesht nga anajon, kemi prezencën e fytit të thatë ose një faringiti akut, i cili është inflamacioni i murit për te i bajameve, pacienti mund të shikojë edhe vetë në pasqyrë hapgojnë dhe shikojnë në muri për te i bajameve gëgja i skuqur. Mund të kalojnë 3-4 ditë me prezencën e fytit të thatë dhe pastaj pacienti shikon që ka edhe atë vështirësinë në të folur ose ngjyrjen e zërit. Ky është laringiti akut të cilin ne e shohim sidomos tek pacientët e rritur. Pra kemi pacientin mund mos ketë vështirësi në frymarrje, po ka ndjesinë e ngjyrjes së zërit, e cila pastaj mund të manifestohet edhe me një afoni të plotë ose me një zhdukje totale ose një humbje totale të zërit, të përkohshme të zërit, besoj se shumica prej nesh e kanë provuar këtë. Kurse në rastin e fëmijëve, laringiti akut subglotik në moshat pediatrike është akoma më i komplikuar se sa laringiti akut tek adultët dhe prandaj ne kemi një ndarje tek këtu. Pse sepse tek fëmijët laringiti akut subglotik manifestohet me atë të kollën si e lehur ai qenit. Pacienti i vogël mund të jetë me një simptom të traktit të sipërm respirator, me një fyt të thatë ose me ato hundët e bllokuara, është aktiv pothuajse gjithë ditës dhe në mes të natës pacienti ngrihet me atë kollën lehse si të lehurat e qenit. Dhe shumë shqetësuese për prindin sepse është një kollë e cila ka akcese të vazhdueshme, ajo mund të shkojë deri në 30 minuta, ka tiraz respirator dhe një vështirësi në frymarrje. Në momentin e parë që prindi e ka provuar këtë rast, ai ka shkuar direkt në urgjencën e pediatrisë dhe pacienti mund të i është bërë aerozol për qetësimin dhe një ultrakorten që janë mjekimet e urgjencës, kurse në rastin e dytë që mos t'i ndodhi prap ose në rast se do t'i ndodhi, patjetër që prindi duhet të ketë aerozolin me vete edhe duhet të bëjë vazhdimisht aerozolin, e cila mund të jetë me tretësirë fiziologjike ose me klenil, pra mund të jetë edhe me kortizon në brendësi, në varësi të dozës. Me miligram për kilogram pesh, bëhet një aplikimi me një hershëm dhe në momentet kër kjo nuk qetësoj, duhet patjetër aplikimi ultrakortenin. Pra ky është laringiti akut subglotik tek fëmijët, ka shfaqje klinike ndryshe tek nga të rriturit. Si tek të rriturit, manifestimi kryesor është thjesht kjo ngjyrja e zërit dhe në momentin që pacienti humb zërin vjen direkt tek mjeku, sepse janë pacientë që janë në punë dhe nuk arrinë të flasin. Edhe më e keqja ajo është që profesioni kur është sidomos mësues, patjetër. Por e keqja apo e mira do themi që pacientët në këtë fazë kanë nevojë për një pushim vokal. Dhe me pushim vokal ne rekomandojmë që pacienti të mos flasë fare, as në tone shumë të larta, pra të përtase dhe as në tone shumë të ulta. Mundësisht 7-15 ditë pacienti deri për një periudhë 7 ditore që qetësohet, deri 7-15 ditë ka nevojë që të bëjë një pushim vokal, pra të mos flasi, njëkohësisht të marri nga jashtë, mund të jenë antihistaminikët, të cilët do të qetësojnë shenjat, do të qetësojnë ndjesinë e edemës, sepse kordat e zërit fillojnë të psojnë edem, do të ulin edemën ose mund të jenë edhe kortizonët me dozë të vegjël edhe deri pastaj të antibiotikoterapia në varësi të progredimit të këtij procesi, nëse stopohet ose jo. Pak a shumë ju na treguat, megjithatë unë do t'ju pyes si duhen mjekuar komplikacionet e gripit. Komplikacionet e gripit, sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë ne dëgjojmë për ditë që gripi nuk mjekohet me antibiotik. Po. Pra në momentin e parë që ne kemi vetëm një viroz të stinës. Nuk po flasim për koronavirusin, po flasim për një viroz të stinës. Pa. Ajo që duhet të bëjmë është forcimi i imunitetit ton. Pra në momentin e parë qetësimi që mund të jetë me tretësira të ndryshme që ne kemi pra përdorimi i paracetamolit i cili mund të jetë i kombinuar me antihistaminik, mund të jetë i kombinuar me vitaminën C, që shërben për rritjen e imunitetit. E para janë këto shenja pacientit të qëndroj i qetë në shtëpi, të ri qetë, të pisa më shumë lëngje të ngrota, të marri pikërisht medikamente të cilat janë të specifikuara për gripin dhe në rastin kur këto shenja klinike qetësohen, por ndërkohë mund të shfaqen dhe shenja të tjera klinike që ne po flasim sot për komplikacionet e RL, ai asnjëherë nuk do të fillojë përdorimin e antibiotikëve, as të shkojë në farmaci dhe të fillojë dhe të thotë farmacistes të lutem më jep një antibiotik të lehtë për të filluar. Në asnjë mënyrë. Në momentin e parë që pacienti vjen te ne, ai do të ekzaminohet nga ana jonë për të parë nëse kemi një otit, nëse kemi një sinusit, nëse kemi një faringit apo një tonsilit. Grip në një komplikacion. Nëse gripi na ka dhënë një komplikacion në organet ORL, i cili është me natyrë virale ose bakteriale, këtë do ta përcaktoj mjeku. Sepse një rinosinusit i formës akute me natyrë virale kërkon deri në 7 ditë
për të kaluar. Pra, ne mund të japim dekongestionantët nazal, pra liruesit e hundës, dhe qetësuesit e tjerë simptomatik, dhe ky rinosinusit akut mund të kaloj edhe pa nevojën e antibiotikëve. Nëse pastaj periudha kalon mbi 7 ditë, jemi ne të detyruar nga jashtë të ndihmojmë me antibiotikoterapi, me kortizon spray nazal, me mukolitik për të qetësuar shenjat dhe njëkohësisht për të mjekuar një rinosinusit bakterial. Në rastin e otitit, presim 24 në 48 orë. Pra është faza që ne e quajmë watchful waiting. Mm-hmm. Jemi duke pritur. Prindin mund të japim dekongestionant nazal, mund të japim antibiotik me pika për veshin, të cilët ne kemi tretësira shumë të mira, që janë kombinime të antibiotikëve me kortizonik dhe me lidokain, të cilët qetësojnë dhimbjen dhe njëkohësisht mjekojnë procesin inflamator. Mund të shoqërohet kjo me qetësues të dhimbjes, me uljes të temperaturës që mund të jenë të formës së paracetamolit ose të ibuprofenit. Pastaj në momentin që shenja klinike persistojnë dhe shtohen, pra nashtohet dhimbja, nashtohet temperatura, fillon dhe pastaj kullon edhe veshin me sekrecione, atëherë fillojnë përdorimin e antibiotikoterapisë. Ndërsa në rastin e faringiteve, një faringitë i thjesht nuk është e nevojshme të mjekohet me antibiotik. Por, kur kombinohet pastaj një faringit me një tonsili dhe kemi tonsilofaringit, i cili mund të jetë i formës, edhe ky është i formës virale, mund të presim dhe këtu 3 deri në 4 ditë sa i të kaloj. Pastaj, në moment që mund të bëjmë pastaj një strep test të shpejt, ne shikojmë, është infekcion bakterial apo infekcion viral. Në rastin e infekcionit bakterial fillojmë antibiotikoterapin, në rastin e infekcionit viral do të qetësojmë vetëm shenjat. Pra, mjekimin e përcakton mjeku, asnjëherë të mos fillohet përdorimi i antibiotikëve me kokën e vetë pacientit pa kaluar 3-4 ditë dhe pa u shfaqur shenjat klinike që unë përmenda. Kur pacienti duhet të kërkojë ndihmën tuaj? Ja, pikërisht këtë po thoshja që kur me kalimin e shenjave virale, tash gripat janë shumë të zgjatur. Pa. Fazat virale të gripit nuk janë më 3-4 ditëshe, por fazat virale mund të marrin mbi 5 ditë, 7 ditë, marrin 7 ditë, mund të marrin 10 ditë. Kështu që në momentin që pacienti nga ana e organeve orale nuk është se ka ndonjë ndjesi që kalon shenjat e gripit, shqetësuese që kalon shenjat e gripit, që futet dhimbja e veshit, temperatura shumë e lartë, sekrecione nga veshi, tjetër, çfarë kemi në rastin e riniteve, sekrecione të verdha jeshile nga hundët, dhimbja e madhe kokës, rëndesa në kokë, marrja e mendve, që mund të vijë nga komplikacionet e rinosinusitit, dhimbja e madhe fytit, vështirësia në gëlltitje, prezenca e tapave putrite në fyt, të gjitha këto janë indikacione që kërkojnë që pacienti të paraqitet te mjeku ORL për të parë këtë lloj komplikacionesh dhe për të filluar ose jo antibiotikoterapinë. Çfarë këshillash do të jepni ju pacientëve, sidomos prindërve për fëmijët e tyre? Prindërve për fëmijët, unë ja u ja për ditë, sepse ne kemi moshat nga mosha 0 vjetë, nga mosha 1 muaj, që e sipër, deri moshat më të rënda, moshat më të larta, po themi breznin e tretë, të cilët paraqiten dhe problemet të tjera të veshit, do të rekomandonim që organet orale të funksionojnë mirë, e para që do të funksionojnë mirë është hunda. Pra të kemi një mirë funksionim të hundës. Pra gjithmonë hundët duhet të kemi të lirë. Hundët duhet të jenë të lirshme. Të përdorim ka sprite, të cilat janë solucione fiziologjike me tretësira të ndryshme, që nga forma izotonike deri në formën hipertonike, të cilat po kështu një shplarje të undëve me ujë me kripë. Po, lavazhi nazal është shumë i mirë, po jo me ujë me kripë të përgatitur në shtëpi, sepse ne nuk arrim asnjëherë ta përcaktojmë mirë tretësirën, janë solucionet fiziologjike në që janë shishet e serumit. Po. Që njifen nga gjithë pacientët, mund të marrim shiringa normale, që mund të jenë shiringa nga 2.5 ml, 5 ml, deri në 10 ml, po 8-5 që jemi normal, do të vendosim një bacinel ose një tas për para, koka për para dhe fillojmë shplarjen. Gjithë shiringën, page, do të përsen page. Heqim agen dhe shplajmë hundën, koka për para dhe pastaj fillojmë dhe drenojmë sekrecionet. Pak solucion fizjologjik mund të bjerë dhe në fytë, nuk duhet na shqetësoj asnjë gjë, është një ujë me kripë. Fëmia mund të qajë, por nuk ndodh asnjë gjë. Nuk krijon asnjë lloj komplikacioni dhe njëkohësisht nuk krijon probleme hipertrofi apo tharje të mukozave. Mendoj që prindrit nëse do t'ja bëjnë si rregull fëmijëve të tyre që mbas larjes së gojës t'i bëjnë dhe një gargar fytit me ujë me kripë do ishte shumë mirë. Mund ta bëjmë, mund mos ta bëjmë, por në rastet kur fëmia ka këto shenja, edhe mund ta bëjmë të përditshme. Lavazhi nazal tek pacientët të cilët kanë, sidomos pacientët e vegjël që kanë edhe mishin e huaj në hund dhe prindrit akoma nuk ka vendosur për ta hequr ose jo, lavazhet nazale dhe tek fëmijët që bëjnë vazhdimisht otite, lavazhet nazale në rastin e bllokimit të hundëve para fillimit të shenjave klinike duhet të jenë pothuaj të përditshme. Njëkohësisht
Përveç kujdesit të hundës, e cila është i pari, në momentin që mjeku indikon për heqjen e mishit të huaj në hundë tek fëmijët, të dëgjojmë mjekun. Kur kemi deviacionin e hundës, i cili pastaj mund të shoqërohet edhe me faringitet e shpeshta, të bëjmë deviacionin e hundës. Shenjat e gripit në gjithë dim, të jemi shumë të kujdesshëm në momentin e parë, të rrisim imunitetin tonë nëpërmjet marrjes së multivitaminave. Këto kohët e fundit një vlerë e madhe po hyjet edhe laktobacileve, të cilët probiotikët probiotikët që shërben shumë mirë për të rritur imunitetin tonë përmjet rritjes së përfitshmërisë së atyre që han tek flora normale e zorës, marrja e vitaminës C, e vitaminës D, të cilat janë shumë të nevojshme për rritjen e imunitetit tonë. Dukesha një se ju falenderoj që e gjeni gjithmonë kohën për të ardhur tek ne dhe sidomos në këto ditë që ju jeni super të ngarkuar. Ne jemi të ngarkuar, por është një detyrë jona dhënia e një informacioni për patologjitë ndryshme dhe mënyrën se si pacientët tanë duhet të reagojnë ndaj shfaqjeve klinike të këtyre patologjive. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Për gjithë ju që jeni të interesuar, doktoresha Njeza Kuçin e gjeni në klinikën e saj private pranë stadiumit Dinamo me numër kontakti 067-40-90-843. Ndoqët programin Doktorin e Familje, bashkë do të dëgjohemi sërish erën e ardhshme. Miru dëgjofshim.